Kuvendi i PD-s në datë 11 dhjetor i thirrur nga Sali Berisha vendosi se më datë 18 dhjetor do të mbahet referendumi në të gjithë degat e Partisë Demokratike, ku do të votohet për shkarkimin e Luzim Bashës si kryetari i PD-s. Nga ana tjetër, kjo datë shënon mbajtjen e kuvendit nga kryetari aktual Luzim Basha. Konflikti i brendshëm në Kampin Blu ka bërë që shumë demokratë dhe jo vetëm të gjendet të dëzuar përpara zgjedhjes. Të pyetur se cili është më favoriti, qytetarët Durrësak kanë thënë pa hezitim se Berisha është e vetmja shpresë e këtij vendi. Po çfarë bashet profesor Basha ka shit për ti? Berisha e vetmja shpresë e Këngël. Po Berisha çfarë bashë? Sa vjet kemi në opozitë? Çfarë është? Mos e sigurt, mendimi im, ku diun. Për ju është më mirë Berisha? Sigurisht që po. Është lider historik. Edhe i ka dhënë veprat. Po shifni se çfarë po ndodh tani. Jemi Antarësia kërkon Berishën. Berisha jep zë. Basha ka 9 vjet që rrin. Basha 9 vjet që e presim. Ka ushqy, ka fut pilulën, edhe rrin ai. Rrin, letëria i. Ju si qytetar, kush mendoni se mund t'ju përfaqësoj më mirë, si opozit? Po, Andarësia. Që thot bashkimi, që thot tjeti, Andarësia i ka thonë bashës, largu, zëtri, edhe Berisha është në të. A i ka morë, jep frim, jep shpres, jep besim. Sa di Berisha, o refugjat jam, më përqenë të mosër i Berisha. Bas Ismail Qemalit mund të jetë burri me i shuar i kombit. Jo ti se shteti, po i kombit shqiptar. Pra ju mendoni se më favorit është Berisha për popullin shqiptar? S'bëhet fjalë fare, kush e diskuton këtë punë? Kush e diskuton? Vetëm ata të Enver Hoxhës. Sepse besoj se keni dëgjuar lajmet edhe niprit e tyre që kanë grada profesor, që si një gjokot e fundit, po flasit të drejten, dhe drejta gjithmonë, Sali Berisha ka qenë në hanë në historisë, drejtë në historisë. Me gjitha të, ka dhe nga ta qytetarë të cilët shprehën pesimizmin e tyre, duke thënë se asnjëri nga të dy nuk i përfaqëson, pasi ka ardhur momenti për një frym të re brenda Partisë Demokratike. Asnjën ata! Asnjëni nuk më duhen. Ditën e shtunë në orën 8 deri në orën 17, Komisioni për rithëmelimin e PD-s mban referendumin i cili në Durrës do të zhvillohet pranë Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu.